Vrasja në Vushtre. Viktima është një 19 vjeçar. Krejt çka dihet deri tani për këtë rast. Një ngjarje shumë e tresht ka ndodhur gjatë mbrëmjes së dielës në qytetin e Vushtres. Në komunën në Fjalë ka mbeti i vrarë një person i moshës 19 vjeçar. E viktima në Fjalë u qellua për vdekje, po ashtu nga një moshatar i tij. E kjo ngjarje që tronditi krejt qytetin e Vushtres ka ndodhur në rrugën Gale Badivuku. Sipas raportimeve të mediave në vend, viktima e këtij rasti është Adet Zymeri, ndërsa dyshohet se për rastin është arrestuar Bleon Dibrani, i cili kishte ikur nga vendi i ngjarjes pasi kishte bërë krimin dhe ishte fshehur tek një urë në Vushtre. Por çka tha policia rreth këtij rasti? Policia e Kosovës rreth orës 20:35 ka pranuar informatën për të shtëna me armë zjarri në rrugën Gale Badivuku në Vushtre. E nga hetimet e para, nga vendi i ngjarjes, ishte bërë e ditur se një person i dyshuar kishte shtënë me armë zjarri në drejtim të viktimës Adet Zymeri. Viktima në Fjalë ishte dërguar në spitalin e Vushtres, ku nga mjekët kujdestar është konfirmuar se viktima si pasojë plagëve të marra ka ndërruar jetë. Dhe me urdhër të prokurorit, trupi pa jetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. Sipas policisë, nga hetimet që janë bërë në vendin e ngjarjes dhe ekzaminimet e nevojshme që ishin kryer, hetuesit policor si prova materiale kanë gjetur dhe sekuestruar 3 gëzhoja. Hetuesit policor gjithashtu kanë identifikuar dhe arrestuar të dyshuarin, i cili siç po raportohet në media, ishte fshehur tek një urë në Vushtre. Tek i dyshuari është konfiskuar një armë pistolet që dyshohet të jetë përdorur nga i dyshuari në kryerjen e veprës penale. Në shtëpinë e të dyshuarit gjithashtu është bërë bastisje, ku është gjetur dhe konfiskuar edhe një armë e gjatë me 5 fishek. Ndërsa policia ka njoftuar se hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes po vazhdojnë. Në lidhje me këtë rast, nga prokuroria themelore në Mitrovic ka njoftuar se i dyshuari është intervistuar, tashmë dhe se gjatë intervistimet i dyshuari e pranoi fajsinë. Më saktësisht ka pranuar se ka kryer vrasje në Fjalë.